ne, që në konsiderove mamë. O, ne kam i ndru, që tu po ta thamë publikisht, edhe thamë edhe smanin, edhe e thamë. Kam i ndru në ashta 100, dhe ta gjej babin e duhur për smin e mi. Po, unë atës kisha të drejtë të ndajem. Unë kam të drejtë të ndajem, më shoqe. Bravo, okej, faleminderit Arba. Unë kalova një jetë vështirë, ti nuk e përballove një vit, unë bëra 3 yje. Ej, a e kupton një diferencën? Njërën një kontrivja të lidhja, me tjetër një vjetë. A e kupton një diferencën? Së mujtë amas një unë e në mirë, me që. A e kupton diferencën? Unë kalova 20 vite, martesë, s'kalova do të një vitë. Valentina. Po Valentin mëse, o Elizabete, noj Valentin së është mija vlovi ta në gjokë këtë mëre. Se kam ullë kur, nuk e kam ullë kur, po ti nuk i e këtu. Po ti nuk po mërë është asme kuptu Elizabete se e ju në është. Nuk mu mja ditë historite asë një unës për jush. Po qëfar historia ja e veç ka rajt pasha zotit, qëfar historia më rajt ka? Qutëm, je në televizion, nuk jemi tupi kafe, më zbëni akuzat ronda, vazhdo Valjan. Arba e hup sensin e televizionit shpesh edhe më për nërvaz. Nuk e kuptën kura është bëllë, nuk jemi të folin tavolina këtu, janë qashti private, në mes halës edhe mesës, në muim vishmi pa këtu dyja din me zveti se shka bojnë, këtu dyja vlerësojnë vece. Po, vesh kanë dalë publikisht, kanë dalë publikisht. Shpallohë si sërinë atyna. Po, është raportit tyre. Na nuk muim me i gjyku, tash ti ki bo kështu, ti ki bo ashtu, na muim vesh me pa një raport halë mes, duke akuzun një në atjetë. Marcella me kadrin, për shambu. Edhe me analizu. Po, jo me kadzu na, ti e hallë mirë, ose ti e mese e mirë. Na bazohem gjithmonë në fjallet e tyna. Bazohem fjallet e tyre, po nuk jenë fjallet cilat e kemi pa. Po mirë, Valjan, na do më thonë, pas këm drejt me thonë Valentines, si e hallë mirë, ku se bardhit, pas këm drejt me thonë vëllat ti djali keq. Që se shojmë nga shka të po bardhit, nuk i ka thonë kërkush djali keq. Po po thamë, une vësaj thash ma heret. Po të ti është se felma ju e keni, me orë shumë të vetë. O ti, bre, ty aktori kusë që, Valjan. Dhe vrje dhe e kona vi që një të mëllë, jam jo, me këto që thujnë, unë jam një gru e fort, unë jam një femën e fort, edhe momentin e parë, se dikosh, ta fat një fjallë me njëherë, kur ti qesin që të latë mu valojnë, për një me e kam vdekje. Ani, është lutë... Se latët nuk të bojnë dapt. Nuk jam të i bo dam, unë nuk jam të paradjiku. Arba, latë nuk të bojnë me kumë personi dapt. Nuk të bojnë. Nuk të bojnë. Nuk të bojnë. Po unë jam të bazun fjallët mesës vetë. Se qashtu është në fakt, se pëshuim për në krej. Ani, mirë, që se do mu bazun fjallët mesës vetë, që po bazun fjallët e dyjave. Po. Sa për që del loti, loti del, kur mungojnë shprejet, kur nuk e din shka... Qyshme e shprej me fjallë, e shprej edhe me lëtë, shpërthën di shka. Elizabeta, po thëtë që hala i ka fae që unë nuk jam me gëzimin, sepse du ta kisha darsmen. Ashtë halë e keqe, ashtë halë që më ka pengu. Asi moment, s'po them që është e keqe. Ashtë halë që më ka pengu, ashtë halë e mirë, po më ka pengu. Ashtë halë që e du, po ka e herë se du. Se s'po të kuptej, tash Elizabeta, që dhe më thonë. Edhe